Varësia nga interneti nuk është ende një çrregull mendor i njohur zyrtarisht dhe nuk është renditur në manualin diagnostik dhe statistikor të çrregullimeve mendore. Megjithatë, përfshirja e tij është vetëm çështje kohe. Në të vërtetë problemi po bëhet më i dukshëm çdo ditë dhe ekspertët po shqyrtojnë mënyrën më të mirë për ta trajtuar këtë çrregullim të ri. Sipas hulumtimeve, adoleshentët shpenzojnë mesatarisht 7 orë 22 minuta në ditë duke ndërvepruar me teknologjitë e reja. Praktikoni të kundërtën. Kjo përfshin zvendësimin e modeleve të përdorimit të teknologjisë me sjellje ose zakone të kundërta. Sinjalet e jashtme. Një nga problemet që lidhet me përdorimin patologjik të teknologjive të reja nga adoleshentët është se ata humbasin ndjenjën e kohës. Ndaj këshillohet që ata të përdorin sinjalizimet e jashtme për të treguar se kur e kanë tejkaluar përdorimin e rekomanduar. Ashtu si me llojet e tjera të varësisë, vendosja e qëllimeve realiste është thelbësore për tejkalimin e problemit. Abstenimi nga disa aplikacione, shpesh varësia e adoleshentit ndaj teknologjisë sillet rreth një preference për një program ose aplikacion specifik, si për shembull Facebook, Instagram, TikTok e të tjerë. Aplikacioni që shkakton problemin duhet të jetë fokusi i programit të trajtimit, pasi po përkeqëson sjelljen e varur të adoleshentit. Një inventar personal është një përmbledhje të gjitha aktiviteteve që adoleshenti ka ndaluar së kryeri ose mund të fillojë të bëjë, nëse nuk do të ishte për varësinë.